shkova në shpinë nga spitali. Ku shkova, qa të shkoja të shoqja në banes dhe unë, fëmija në shkollë, kjo me burin tim një minjotu knash. Edhe më thamë, burit është me i knash 7 grajo 2. Jam ditësue se regull të faqës se të ndua të ndaj historinë time me ju. Ndoshta sa do pak të marrë mendimet e juaja. Jam 36 vjeçare, kam 3 fëmijë. Njëri 17, 15 dhe 7. Me burin jam e ndarë që 6 vite jetoj me Gjermani. Si edhe këto, një ditë barë nuk e kom pa. Shumë gjelaz, rrike rrugve, pike të natën, nuk i vekën shpe. E une kisha vetëm një shoqe këto. Kun lindi fëmija i vogël, mu smu natën dhe u desh me qute mjeku. E thirësha burin telefonis më lajmërojke. E thira shoqen edhe me burë. Buri shoqes ishte shefi burit tim. Edhe qova fëmijen për spital. Shoqja najti me fëmi të tjerë të shpia. Unë veç me burin e saj e qumë fëmi spital. Edhe mirë, najta unë në spital. Pas dy dite me liruan prej atë. Edhe po shkojmë për shpe me autobus. Shkova në shpe nga spitali. Ku shkova, qa të shkoja të shoqja në banes dhe unë. Fëmija në shkollë. Kjo me burin tim një minjotu knash. Edhe më thamë, burit është me i knash 7 grajo 2. Edhe atë e ko marrë telefonin një akum tirë burin e saj. Po sa nuk fitova, veç ka hupa. Vetëm la burin me 3 fëmijë në rrugë pat ardhna. Me iki prej banese. Se banesa ka qenë emër ti. 2 muaj kam nejt në hajmë të grave. Deri e gjeta një banes. U vendosa me fëmijë. Buri është bo bashkë me i shoqën tem edhe ajo është prej Kosovës. Po s'kan fëmijë me burt vetë. Është moshatare me i zhburin. 49 vjet i kanë të dytë se burri im ishte 13 vjet para meje. Burri asoj shoqës më kanë ndihmu shumë, po unë sikur vllaj kom konsideru. Tash që 3 muaj, po më shkruan do fjalë ju sikur shoqni, po më bën pse po rrim vet. Fëmija u rritën të jeton vet. Edhe unë jam vet, po mua një herë për një herë më shkon mendja se jam zhgënju nga burri. Edhe s'kam besim një herë për një herë në kërkan se shumë kom hek. Pa i mushtet u më vjetë u martu me mëset, kjo kanë 31 vjeqar atëherë, se si fëmim ka marrë. E me hekat shumë së një haroj këto, e me një anë jeta është e gjatë, nuk jetohet vetë. Ju këshalut na i mendim t'ju jim, pa ofendime.